Ajo nuk mund të bëj titull si Miley Cyrus, po këngëtarja e famshme franceze Edith Piaf do të jetë kryefjala gjatë kësaj jave në New York. Për herë të parë, festivali i muzikës franceze Les Francofol do të ngjitet për dy netë në sallën Big Apple në nder të Edith Piaf. Ditën e sotme, zëri i Piaf do të jetë këngëtarja franceze Patricia Kaas. Asnjë nga qytetarët e New Yorkut nuk mund të mos jetë në dieni që Kaas do të jetë zëri i Piaf, shkruajnë mediat franceze. Dy koncertet në New York këtë javë janë pjesë një serie festimesh me libra dhe dokumentar në të dy anët e Atlantikut për të shënuar 50 vjetorin e vdekjes së Piaf. Këngëtarja franceze njihet për lidhjet e saj të forta në New York. Në New York, Piaf njihet me mikun e saj të përjetshëm, djalin e aktores gjermane Marlene Dietrich, personin që ajo e konsideroi dashurinë e jetës së saj, boksierin francez Marcel Cerdan, i cili vdiq në një aksident ajror në vitin 1949, ndërsa udhëtonte për në New York për të bashkuar me Piaf. Piaf performoi në Versailles, duke refuzuar të anulloj performancën pavarësisht lajmit tragjik. Tre vite më vonë, Piaf u martua me këngëtarin francez Jacques Pills në kishën franceze të New Yorkut. Deri në fund të viteve 50, Piaf konsideroi yllin në Shtetet Bashkuara të Amerikës.